mbrëma të nderuar. Mi mbrëma dashur miq, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të parë të kësaj jave në Fake Off. E hën, 7 mars 2022. Një ditë feste, një ditë feste tashmë popullore. Dikush ka dëshirë të japi dhe notë apo konotacion politik, ngjyrim jo po sistemi, realisht mbetet figura më e ndritur dhe e nderuar, figura e mësuesit. Ose, si që është një thënie e Konfucit, vlera e mësuesit dhe pesha e qjellit nuk maten kur. Kështu që në emër Fake Off, të drejtorit saj, zotit Jeffrey Zenelson, urojmë të gjithë mësuesit, anë e mbarë vendit, gëzuar këtë ditë bukur, gëzuar 7 marsin. Realisht, nuk meremi dot me trajtimin apo zgjerimin mëtej të kësaj teme ta themi, për arsye të thjeshtë se kanë ndryshuar kohrat, kanë ndryshuar njerëzit, vitet kanë ndryshuar nxënësit, mësueset dhe mësuesit. Por në tingëllimin time për shembull, unë nuk do të harroj kurrë në kurrës mësuesen time të klasës së parë, mësuese Figalin. Edhe mësuesen time të dashur, mësuese Florën. Shëndet e jetë mësues. Por urimit për 7 marsin nuk ju bashkëngjitet vetëm Jeffrey dhe Goni, por kanë uruar edhe ata, odhesit e mëdhenjë. Në mënyrë të vetë, dikush me video mesazhe, dikush me këtu, për shembull, bi fjala Tigrit Tiranës, i ka dërguar letër mësuesve dhe mësuesve të Tiranës, i ka dërguar letër. Kaloi një letër data 6, pasaj 7. Qa 6? Se arove apo me gjera e djele dhe... Qa 6? Pa ju të një që... Pa më ti se na e nise me të zgërdhyer që në mëngjes sot, si e ka halli me mua? O Gon Basha, Gon Basha, tha. Po ma Gon Basha. Jo, jo, më fal. O Basha Agron. Jo, po thua jo Gon Brava. O Basha Agron, tash urime një për... Si i more të gjashta bashkë, edhe the. Besim që kishe këtë radhë Agron, të kojë di unë. Da më thënë ty t'ja për Shqipërin se unë kam humbur, e? Po ke humbur? Po pse marë humbje e quan këtë ti? Humbi është kjo që në na u vodhën votat më njëri. Por e do më falësh të bëj një pyetje. Do filloni luftë. Jo të lutem, jo më luftën e kemi nisur, jo më dhe. Të bëj një pyetje. Po. Sa përqind morën pjesë në zgjedhje? 20 e ca. Kishte edhe 40%, po. 40% të harroje. Kishte ku dibra ka. Më fal. Po. Ku i ke 70% të tjerët? Ku janë? Si ku janë? Se i keni friksuar. I friksuat ju Jeffrey. Ti Rama edhe non grata, Berisha. Edhe s'dollën. Po, nuk dollën. Normale. Edhe me gjithë provokimet tuaja, ne dimë si të përgjigjemi, Jeffrey. Çfarë do përgjigj? Jeffrey, më shiko këtu, Jeffrey. Vote popullit tash nuk do të thonë, e nxor nga kutia e numëruan tash i ske goni. Ore, Jeffrey. Më fal. Do më dëgjosh? Do, ja, dëgjoj. Luli, tregoja një çik dhëmët këtij. Formimi ka filluar dhe do të përshpejtohet në çdo nivel. Për këtë të jeni të sigurt. Nëse do të pyesni për vendosmërinë time, për të bërë gjithçka për ta çuar të reformimin përpara, mbetet Zoti Basha, i pa lëkundur. Jam i gatshëm të jap siç kam dhënë gjithçka për të vazhduar për të udhëhequr reformimin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike nuk është pronë personale. Pronë vendosin... personale atë juaja, Zoti Basha. Sigurisht jo. Tere, përse insistoni të rini pas 6 humbjeve radhazi? Ku shikojnë juve demokratët si shpresë? A dini që keni dalë forcë tretë? Qetëso, propagandës duhet i them se unë nuk kam humbur asnjë garë në jetën time. Po, jam përballur me masakra zgjedhore. Po s'kam humbur asnjë garë në jetën time. Çfarë do? Çfarë do? Çfarë do? Falo, o provokator, o gjë e poshtër, o gjë ndyrë që kërkon të manipulosh të tjerët në këto momente në ekran që të gjitha kuptojnë se ky njeri nuk ka humbur kurrë dhe s'ka kurrë për s'ka për të humbur kurrën e kurrës. Sorry. Apo sorry profesori. Nuk e quajtë ti anomali, anomali zgjedhore këtë. Është anomali mbi anomali. Po të paktën si ishte masakër. Të kujtohet ajo që tha udhëheqësi i madh. Qartë. Në mes të jashtëzakonshmëve, ne më të jashtëzakonshmëve. Në anomalit e anomalive, thot Luli. E kupton si shprejti, shdo më të anomali... Një shkollë kanë bërë vërë Kush ma? Po, si kanë shumë ma përsi... Në jashtëmëri... Më në njëzë. Ashtë i sora, Po pandaj të tash unë më atun mirë kolarën e ku fletë me mua. Ja, po. Rama 1. Luli 2. Unë tre. Erioni. Ashtë Erioni. Edhe Erioni. E, më më Ma që kam qikë shumë. Edhe Erioni. Ashtë i Sorosit. Sorosit. Jemi të Sorosit, ne.
E kupton? Folti për mua keq sa të duash. I thuaj gënz dula ku doja qagron llakën. Jo, po jam bajt vetëm. Ja tha shumë. Ore guxo dhe thuaj ti. Shiko kur thot mos ta vënë në shërse. Jam i plot fuqishëm ne kryemi. Ore ti vlla. Po s'dua të dëhiqe. Kush e plasi luftën Ukrainë, Rusi-Ukrainë? Soros. Çfarë? Soros. Mos o Jeffrey. Mos u kruaj, janë sa gjëra që po kur i nxorë ka konkluzione? Kur i nxorë më agro. Po nuk është koha për konkluzione sot më Jeffrey. A pse do? Këto konkluzione, këto do bëhen më vonë një kohë tam. Do të bëni. Do kohën e vet. Ne tani dalim e themi nuk dorëzojmë. Kaq. Je okay? Për momentin, dakor. Are you okay? Dakor, ajo. Are you okay? Po, po, okay, jo. Ja. Dëgjoj. Dy janë drejtimet kryesore në cilat do të ecim. Drejtimi i parë është ai që kemi nisur. Reflektimi i dytë është një reflektim i brendshëm që Partia Demokratike të jetë hapësira ku shqiptarët të gjejnë zgjidhje për problemet e tyre. Ti bashkë ti ndihen ju keni humbur edhe ndaj qytetarëve shqiptar po vetëm mes demokratëve. Faktet janë këto. 30% e shqiptarëve kanë marrë pjesë në votime. 70% kanë braktisur. 30% që mund të jenë administrata shtetërore e Shkodrës dhe administrata lokale e Shkodrës. Ku janë qytetarët e Shkodrës? Ku? Ku janë? Ku? Ku janë o qytetarët e Shkodrës? Se do fshiheshit edhe ju. Rini na shikoni në televizor. Nuk dini atë vetëm mbushni kutit, të tregoni të vërtetën dhe të drejtën. Në Gjefri se nuk më vjen të them sa populli trash, edhe këta që na ndjekin janë shumë të trash. Edhe se ju meni humbjen, e meni humbjen që humbi. Në kuptimin e thjesht humbje, se po humbja është fitore më Gjefri. Sikur pas kemi thënë vetë. Kur bie ngrihesh më i fuqishëm? Po, po. Po pikërisht më Gjefri. A bësh më më pse thon mos e rrugë nga ujku plagosur. Po, po, se të shqyë. Të pëlqej sot me këto... Sa bubur, po ku i ke studiuar nga të vjetë dhe sot tërë? Po të rishë mbra pa lullit, mos mësosh, mos e bubur doga. E të thëna gjithë tjetër... Mas të edhe Napoli fitoj dje, pa përsh... 1-0, me Milani. Pse? Humbi 1-0. Po ama... Po ama ndesh një tjetër shikoj Napolin si do jetë. Që edhe po humbi prap, do të që do ngrijet me fuqë. Do ngrijet me fuqë. Dhe në finale. Gjefri. Dhe mos bëj gabim të vendosësh base se... Unë s'ka pituar në mua... një në base. A jo base doli ky Andi Bushati. O Andi, që e ke këmë mirë, bojnë? Pse për një umbi, për një, për një umbi. Ore, Gjefri, po. Vete i do t'ju vira akimit të ustovime në emision. Në ka bërë sondaj, ka darë mirë. Kandidati Lulzim Bashës deli të kushe në një nga qështë bashkit të ustovime në të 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 ekzistuar. Nëse një nga gjashtë kandidatët e Lulzim Bashës deli i pari, për i dyti unë nuk shkelmë në këtu. Deklarat e fortë. Që sot ju dhe për dy gjështimë. Deklarat e fortë. Mua morën qafë se mund të japë, mund të andimoj e drama këtë. Urdhëra, në zire që rezultatin mundi, mundi. Ferdinand Saraci për dësë. 21%. Ky i shtëpisë Liris 17.31. Bushat. Andi. Fal, ha. Adio bello, pronë çifliqe. Po zvaten televizion ade këtu çka. Ku të vi? Tek ne. E ftojmë ne. Ju sa më randi në një intervistë. Sa më? Çfarë merr 10.000 euro? Kurse u dol. Arjan Çani. Në qoftë se je burr, ka fshuar mirë gjuhën, mos na tregosh neve ti se për çfarë është lulli në politik. Se çfarë tha? Se lulli këtë ta kuptosh drejt. Lulli ja ka dhier këtë si ka vajtur në studio. Nuk i ka vajtur, si vetë çanit ai. Çfarë tha? Ja. Çfarë thua mundi? I ka vajtur. Kur i ka vajtur më? Kur i ka vajtur? Ka vajtur. Ka vajtur më. Ha? I ka vajtur vërtet? Po ka vajtur, mos e ka vajtur pamendje. I ka vajtur direkt. E kam shumë inat. Ka pasur puna atë ditë. Po, normale. Ka kaluar. Gjoç a thot, pse duhet ta mbajmë lulin? Nuk ka prandaj them, nuk ka rëndësi fare këto zgjedhje. Bile tani do ishte budalliti kur e bashkë të iki. Ai duhet të ri atje, se ai shkthyer në një lloj. Pra, kjo mos dorëhiqe që e bashkë dhe betejë do vazhdojë shkthyer te novel dhe kjo është interesante tani. Pra mos e shihim vetëm politikisht të punë. Duhet i personazh që i cili dhe nga ndonjëherë të na bëj vetë të buzqeshim. Atë buzqesh, buzqesh. Dhe bëj busjesh, më bën lulli për busjeshur ti, ja? Dilin flisin këto studet e tjera, ose nuk i mjaftojnë emisionet tua, ja? Edhe dilin flisin, folin emisionit të kështu për të mbajti me lullin edhe... Ne të pak të që e themi... Pale atë tjeti këtojnë, le të plasin meme. Qa meme, ma, qa meme do i dhni? Me ke, ma. Por e këmondi së shnë, qa thua, mor, qa thua? Mos tjeshtis se u rëzova, por qani sepse po ngrien. Ha, ha, ha!
Të thash? Më e mirë thotë ngritur duket. Mos qeshni se u rrëzova, por qani sepse po ngrihem. E kupton çfarë çfarë ishte ajo mendi? Çfarë kam bërë magji thotë? Jo, jo, prit se çfarë thotë mendi. E? Më kanë bërë magji. Po kjo është e vërtet. Si është vërtet? E vërtet. Nuk kanë gjeja diku e kanë. Si ore? Kanë bërë kështu. Magji? Po pse mendon ti se do fitonte shtëpia Liris në Shkodër më? Çfarë thua më mendi? Pas ka fituar i shtëpisë Liris në Bardh Spahia, pas ka fituar në Shkodër. Urime doktor. Vjedhje e pastër. Urime e Bardhit, djali doktor. Po ti. Ora më thënë është vjedhje e hapur ti tip diskuton akoma. Ora Jeffrey. Derisa ta zbulojnë unë uroj koni. Pastaj. Ora Jeffrey edhe një herë. Po. Se po më del shumë herë, po më del kundër. Do kemi probleme bashkë. E, jam i sotë, si ta thash e njërë. Ka fshoj gjuhën këllu. Po pikrish pra, para përfundimisht, kjo që ndodhi në Shkodër ishte një vjedhje e hapur e shtëpisë e Lirisë së votës e Lirë të Demokratëve, të cilët në mënyrë proteste, nuk morën pjesë në votim. Masakrë, thjesht, me dy fjalë. Masakrë zgjedhore. Ishte i masakrë zgjedhore në Shkodër. Luli, mendo për vete, mendo për mua, mendo për çdo shqiptar. Ne nuk duhet të thyemi, ne sot në këto momente do jemi më të fortë se kur. Për çdo demokrat. Ha? Për çdo demokrat, jo çdo demokrat, çdo shqiptar dashun. Jo, jo, se ka plot socialistë që ndjejnë veten tek TPD-ja. Kan vajtur, a? Jo, që ndjejnë veten. Ndjejnë. Vokacion. Po votën e hedhin anë. Po se ngatrojnë ata të komisioneve, morë Jeffrey. Morë Jeffrey, akoma nuk e kupton. Kjo komisioner shumë. Çfarë çfarë kjo? Lordes. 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 Publicitet. Dhe do të vim tek një problem të jetë i rëndësishëm, në një mënyrë që prek çdo qytetar, çdo familje shqiptare. Çfarë të prek, më? Rritet çmimi i karburantit. Mirë. I menjëhershëm, rritje e menjëhershme. Ja u bëj mirë, gon. Pse? Ja u bëj shumë mirë. Pse do bëjmë? Po, se kur thashun sa bukja për korsit e bicikletave mu hodhët në fyt. A, të shindzir bicikletën atje dhe... Qa bicikletën? Gjithë të tjerë. I ke korsit. Sa të kem këtë... Cilë? Këtë. Se vetëm të majtën? Si? Duhet të dyja kemë. Kështu thuhet. Kështu i thonë. Sa të kem këto... Sa të jem me keme me dorë. Sa të jem me keme me dorë. Aha, më merë nafta... Se ti edhe filogrek, me topodhja, i thonë ju. Me topodhja. Me topodhja. Me topodhja. Në këmë, vëlla, në këmë. E, sot për Tiranën, bosh. Shteze. 20 makina. Dhe, kur i thangë ti të autoritetë konkurencës, që po bënë? Po qëne, unë tha, se qesh aji. Qesh, mi. Ma vjen për të qeshur me këta gazetare, se këshumë thanë dhe për qmimin e bukës, se dritë të qmimin bukës, e fruta perimeve, të gjitha qmimeve, të kupton janë, edhe, tha që më vjen për të qeshur ta, se nuk varet nga unë, nuk varet nga ne, varet nga trektarët, nga operatorët, qarë këtë bani lëbari këtyre, qarë jeni këshumë. Dhe doli kjo që ka qenë ish kryetare e autoritetit konkurencës në Shqipëri, ish. U përbat? Jo, jo, do lidhe dëgjojnë qikë se që a thotë. Oh. Të gjitha tregjet paraqesin shkallë të lartë të përqëndrimit në tërsi. Prandaj, duhet të reagohet kujdes dhe bashkëpunim për të kuptuar se kush do të ishin ato instrumenta që do të facilitojnë një ekonomi pak më fleksibël dhe më të krijojë mundësinë e konkurrencës. Kjo situatë sotme është pasoj e mos ndërhyrjes për të patur tregje sa më të lira në kuptimin tregje me një nivel të caktuar konkurrence. Në atë periudhë kohore, ne shikonim një tendencë në rritje të shkallës përqëndrimit në tregun e importit dhe të tregtimit me shumicë të karburantit, dhe ne i propozuam qeverisë që të shikonte modelin e tregut në mënyrë që të facilitonte sa më shumë konkurrencë dhe dihet kur kemi të bëjmë me tregje të cilat janë të ndërvarura, pronësia e përbashkët krijon shkak për të dhënë një prioritet ose për të krijuar mundësi të rritjes normës së fitimit operatorit. E kuptove pse ka ndodhur? E ka gjëndja i karburantin? Po. Dhe thot. E bleva sot, thot. E rrit direkt. Në momentin të asfozojmë se një fuqi, qmimi një fuqie, ka zbritur nga $100, se është mbi $100,
ai nuk e zbret çmimi, do kohën e vetë, do më thonë, për t'ja hypur, ja hypur në njëherë. Për të zbrit? Për të zbritur. Për do kohë zbrit, ja. Matë nuk kanë që po hypi Majkalit, nuk zbet kolaj, në Gjofri. Çfarë metode është, se tani njerëzit kërkojnë alternativa transporti? Kam plotë unë sa të duash. Për shumë, biçikletë ti. Pak më parë të thash, biçikletë ti. Po, kur ishim të vegjel, kishim karroca me kuzhinë. Kur ishim të vegjel, ne erjeni përdore, ne hanim çokolate. Karroca. Ja. Pas rritjes së çmimit të naftës, skuter ky. Një familje, 4 veta, urdhra. Mrekulli, as naftë, as i pregjë, ta ki karikoje, et si zotëri. Të përqenë si ide? Ide, mirë po. Bushet Tirana si mushkonja me këto. Tani, unë të pjesë ty se ti e specialist. Po. Që lidhje ka që u rritë çmimi miellit? Se nuk e kuptoj. A shë lidhje. Ha? Qaka? Po ka, u rritë edhe çmimi miellit. Letë rritë. Po buka vajti 1300 lek, ma. Jo, kasër e buka 7 grami 1200 leka. Jo, ja, ma, gjero kasër. O, po, ko, këtë babit, mo, që thua tani, naj? Uj? La postim. Uj? Që thua, mo? Kjo, mo, nishat, qiko. Çmimet e ushqimeve po vijojnë të rriten në vendin tonë. Vetëm gjatë kësaj jave në Gjirokastër, buka është rritur me 20 deri në 30 lek. Kështu një bukë masive 700 gramshe nga 100 lek që kushtonte më parë, tani kushton 120 lek. Je dakord po pasha? Po. Je po. Po atyre vjen ja bën. Po. Çarxhon nga 3 bukë në ditë. Po. Gjinarë. Po. Udo. Dhe çudia është për sërish shqiptare, se ka dhe njerëz të çmendur, e di ti. Të marr ti thon. Kudo, si kudo. Bota po ngret çmimin vetëm një tregtar buke në Kosovë, një vllai jon, vetë ul çmimin e bukës. O xhepri. Ama jam të rezidë mos ka. Mos ka. Ka ulur çmimin e bukës. Ne zoe, shiko. Nga 0,35 euro në 0,25 euro. Së bashku do t'ja dalim, që ka shoku kusht jetë i Ramës. E, kishte e djon. Se kjo ka qenë bashku do ja dalim për pandeminë. Ke parasysh? Po mirë. Frik jo, panik po. Panik po, po do. Te po i fort orti e njerëj. Ç'është kjo ulje çmimi që bën më? Se do ta çorodit kursin, a? A? Në çorodit kursin. Kursin. Dhe tani Xhefri. Se ti e ke makinën në det akoma. Po, po jam skardh. Do ta presësh? Do ta pres. Po me çfarë do si ta mbushësh? Se di si është populli, ka nxjerrë se si do jetë mënyra e re furnizimit me karburant. Ta sillin në shtëpi. Jo, jo, hiqë, ikën pompa orë. Si ikën? Do në farmacira të gjithë blejnë biberon. Çfarë? Po, me biberon edhe. Kur ka dalë? Me pika. Ja, shikoj. You're my honey bun sugar plum, pumpy and bumpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop. E kupton? Edhe varianti tjetër, shikoje, shikoje. Ure. E, po nuk lë, të ti kësi punë e vajtë, kërë lëmë një pjatë që e fshim, e nuk e lë, së talë njerë e. Që vajti të furnizon dhe motorin, po krizë, si ja, si ta shi. 7 pika benzitat, edhe një të vajti, e bende Michel, po, për po, nga. Po. Ja beri e ustaj, në fund, më falë për shpejnë lëshovi dhe një porët, po këte që ke tha, ta kesh për të fryr goma, dhe dhe këtu do me krizë, po duhet të gjeni të dhe më thonë, në Gjefri mund nga përdorin për të fryr goma, dhe. E, dëgjoj, po ki populli jo buri dhe, si ka mundësi? Qërë? Populli? Jo, një, po thoshte, populli që flenë në bjëth. Të kujtët atër e Dirama kur foli njerë për popullin tonë? Sa ngri, unë i e bjerë, unë i... Jo, jo, se, ja dëgjoj, që dëgjoj. Nuk mund do t'ju blokoni asgjë dhe pengoni asgjë. Dhe, për më tepër pastaj, kur fillojnë dhe përcënimet, jo, po, shiko këtu se do ngrihet, ta do ngrihet, ata kjo e ngritjes është thiri thiri të ngrihet, ai i shkreti i kokë ullur, së të përgjit do. E ka fjallën për të të është poezi që e di doktori këtu, pyetemi doktori se e di mira i këtu.
Mos ajo grua po prishet kandari, s'është më i pari. Pra te ka fjalë. Po kur thot kështu më për ty e ka pas parasysh. Për pronarin, orë. Ah, për pronarin. Pronari s'ngrihet ai. Po tani të gjithë çdo gjë do rritet te Jeffrey. Gjora, gro. Ti si shoqat e konsumatorëve, ha? Është lufta e të kundërtave. Po. Rritet njëra bie tjetër, se shkryhet ulet tjetra. Po. Se në këtë rast për shembull çfarë është ulur? Së s'di. Ore, bëm bazart, ja, po se s'bëj? Ull prejsh, jo. Ama ja. Të gjitha kryesore shqiptarit. Po, po ull prejsh. Ull. Jo ull këshur. Urit nafta, ull prejsh. Kaq mundemi. 15 lek kilogrami. Kur do? O, ja, prejsh të qofsh a fal. Shqip e të më kujdes kur e prejt me rota. Faleminderit prejsh. A? Kur ta prejsh me rota. Faleminderit prejsh që egziston. Bia. Qfar duhet të bëjmë në raset të tila me këtë krizë? Kriza së marron me kaq. Për qarë? Çfarë do të bëj? Po ju ti je me shoku ngushtat, çfarë tha? Çfarë ka? Mbau fortë kur. Të mbajm për vete. Për vete të tjerë, të sugjeroja u shtrimogun. Çfarë të shtrimoj më gjithë? Është si çfarë? Mbythet, si thosht. Po dhëmbë do kur është. Ama jo. Te që mos dal te. Pa. Ja tha vet ky mali. Po dhëmbë sh. Ku e tha më mundi? E, ku e tha? Arritja e çmimeve me Rama, shtrëngoni dhëmbët është luftë. Ua, është marrë nga Old News-i. Old News pikal. Ha, të është. E, u, shtërëngoni dhëmë, të është luft. Normal. Pse, është luft kjo, Jeffrey, e? Si është është luft, o? Qa bëra unë? A, lindit e shkret, e? Jo, jo, ku e dërgove? Lindit e del nesër. U? Nesër është të të marë, si. U, të të marë. Sot dërasonin, qa të shtërëngojmë? Për shtë rritin e të shmirë, e? I pyeti? I pyeti, ore. Hajde, Soni, hajde. Po më ha dora. Për shkak të luftës po ndihen lidhjet e çmimeve. Tani kjo është e drejtë që e gjykon ju, apo është abuzivizëm i tregtarëve? Rama për shkakun thash tremoni dhëmbët. Po mirë. Tjetër që përveç dhëmbëve çfarë shtrimojmë neve? S'kemi çfarë shtrimojmë vetëm me dal protesta, po ky popull nuk merr vesh. Sa mosh? Mban rrip ti? Po mbaj. Shtrimojmë po. Po, çfarë më shtrimu rripi? S'kemi ku shtrimojmë. Ka shkuën fund që s'mund ndrojmë. Këtë situatë i qik rritje duhet sa situatë e tim. Rëmës duhet një në krita që ke sheshi, e mbi të ku rëmës e rëmët, si s'ka ku s'kej ma shumë. Rëma, që i popi i ka bo gjemën. O gjemë, kap një antë, o gje këndiri i ka metër. Kryeministët tha shtërëngoni dhëmbët, po tjetë që shtërëngojmë neve? Shtërëngojmë... Ha, thuaj. Vdesim. Jo. Të vdesim, çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë deri? Çfarë do bëjmë neve tani? Çfarë do të bëjmë me që kemi e Tiranën aty më parë ta ti bëjmë një mund kokë aty. E dëgjova çfarë tha Rama? Çfarë tha? Çfarë se? Jo, jo, e shikoj Rama nuk e dëgjoj se sa e aty mse koka kur e shoh. Me kështu që çati bosh aty. Hajde çfarë tha? Çfarë tha? Shtrëngoni dhëmbët. Po ti edhe çfarë shtrëngojmë ne? Çfarë shtrëngojmë turit aty? Po ti edhe çfarë shtrëngojmë? Ku do të thotë tani do të thash në lavkequn? Ku do? Ja, mos flas tash në lavkequn. Ke rrim ti? Se nuk, tako, me fol. Kena pa i film dikur ne, u qenë qënë atri, e tha nasë rëgë rrybin, edhe tha nasë jetë po mbote. Ma ke shko, shke që shke me përhanë, ma. Kur ke bo vërë e të funit pazardi? U pazar s'ka bo hiq me loj gru në pazar. Êshtë ankohet kur vjen të shpia? Sa të duhe? Dhe që, si e zhjën di këtë puni, vën? Si e zhjën të flejmë gjumë, sa të flejmë gjumë, që shtu u kipo. Rama? Po. Të shtrëngojmë dhëmbët, tha. Po tjetër, qa shtrëngojmë? Edhe rripin. Tjetër gjë, qa shtrëngojmë përveç dhëmbët? Qa shtrëngojmë? Grushtin. Grushtin, e? Po. Jam dakord. Kryeministri tha shtrëngoni dhëmbët. Tjetër gjë, qa shtrëngojmë neve? Rripin. Rripin. Po ata që s'majnë rrip? Ta vendosën një. Ta vendë rrip. Po. Se kanë një ditë para më shumë. I bën mirë kështu për ta, kështu. I bën mirë. Që ta lësoj pak edhe Edi Ramën. Ka pozime të mëdha apo? Ka pozime jashtë vet mëdha. Shqiptarët vetëm mos e prisin. Te, se po e priti. Çdo rast. Ja fusim një tjetër neve? Pa tjetër, sa krahu. Sa krahu, ha? Sa krahu. E di çfarë tha kryeministri? Çfarë tha? Na vjen keq ta përshtrmoni dhëmbët, po tjetër çfarë shtrmojmë neve përveç dhëmbëve? Të të rripi të shtrëpim më thamë fare. E marrë mështë. Edhe rripin të shtërgojmë. Ska ku shko më, ma kesh më, ska ku shko. Një po adrejtësi, sepse ato kanë edhe rezerva, si për naftën, ashtu edhe për... Po po themi mjëllën... Për shporten, për mjëllën e gjitha më rallë. Ajo me një herë, këtu reflektuat edhe në ndjetë, ajo. Nësa kur bëhet fjalla për ullje,
këtu nuk flitet, ndërsa kur bëhet për rritje, ato duhet të shkojnë në paktën në 3-4 muaj nga depozitat, edhe as më tepër ne kemi kemi rezerva, themi. Kemi rezerva, po. E gjithatë kryeministri. Ç'a tha? Shtrëngoni dhëmbët. Po shtrëngoj se nuk punon. Po tjetër. Puno. Po tjetër ç'a shtrëngoj? Edhe nuk rrit asgjë. Nuk rrit asgjë. Po thoni ka fajin populli, jo? Jo, e ke fajin ne, jo populli, unë edhe ti. Unë edhe ti. Që nuk punojmë kemi lënë shkret gjithë dynja. E kupton? Se po punove, ke edhe të ardhura, ke edhe rezerva, ti s'ke asnjë rezervë. Se s'ke punove, varesh të bjeri bukë rusi ty. E ke shkruar bukën 178-ën. Edhe sot s'ke asnjë asnjë. Po thoni për prodhimin vendas. Prodhim vendas, rritë prodhimin vendas. Ku e ke naftën tënde? Jam dakord. Ku e ke naftën tënde? Mos vë nafta 2000, po ta kesh naftën aty. Prodhoj naftë, ku e ke? E rri klub edhe hajtë gjej tash. Puno, bëj durt me kallë, urdhro, tregoja. Celulari është për punë, nuk është për qef, ju kërkoni qef. Shiko tërë klubet plot, kuj kuj gjenaj lekt. Po tjetër qa stëngojmë? Stëngojmë bëhë. Kjo është të mbohë ajo. Rallë jena i moment? Ha? Dhe duhet amë ledhe. Në këtë kohë, gjithësësi bëni kujdes për shëndetin, se është i rëndësishëm. Jemi dhe në stinën e pranverës. Bo, fillojnë ato të luleve. Ha, që bëhet fjallë fare. E qa është kjo, Gjefri? Lordes. Ha, Lordes. Publicitet më ndirë. Këto ishin votimet më të arrira në drejtim të strukturës. Infrastrukturës. Infrastruktura është... Strukturës e si undërtua, pasta infrastruktura është tjetër gjë. Tani, ambientet, dhomat e votimit, model. Me qilima, me... Jo, me mendës, me restorant, me dollap, me... Normal, po normal. Ajo në Lushnjë ishte ata fare. Në Lushnjë? Në Lushnjë ishte kërë vepër, shikojnë që. Dhomë votimit. Urdo. Kjo është doma e votime? Urdo. Se nuk e ne përdorur si në çdo qëndër tjetër votime? Ne munduam të bëjmë sa më mirë këtë. Pasaj doli ky gazetari, Muhamet Veliu, edhe ndoqi dhe ky proces në votimit. Muhameti. A, bravo. Edhe bëri një intervist me dy votues. Ja, diqë. Shëndetje, jemi live maratonën e Top Channel me Sokol Ballë në studio. Ju jeni votues? Po, votues. Keni votuar? Po. Po, pse po rini këtu? Po rini për qef. Si po ju shkon procesi, si po duket? Shumë mirë. Po, zotër, keni votuar, pse po rini këtu? Po, jo, po pres nusën. Pres nusën? Po. Procesi ka shku shumë mirë. Ama mirë si kajtë nuk ka, ku të shkojmë mo? Kursa i ati e mbra, pa Gjefri, pa dhe këte, a i pre trenin. Po, i pyt Muhameti. Bravo. Se ka shkuar Koli tani të kë... E, kundruan, ve. Koli... E, po s'ka ta vë mikrofonin në gojë dhe të ditë të gjesh... A? Gjefri, ti vetë një rol gyruaj e luan, a? Si. Një rol femër. Këtë gjëvojitësën. Gjëvojitësën. Unë në qofë se shumë fiton lufta, ti ke benefitet e tua. Si, si, si. Përfitime, jo aratisesh. A? Se ti këtë ato... Do ikin me të më gratë dhe fëmijës? Po. Bura do rinë luft? Po. Ikin. Po edhe ti këtë ato... Su tjenat, qa? Po do të këshme se që të tentoj dhe një në Ukrajinë dhe e kapën. E zume? E zume të shkëtë, ja, gjëvojica në Ukrajinë. Ky burë është nga Ukrajina dhe u friksua nga lufta dhe nuk do në luftonte. A i deshë të largohen nga vendit dhe u maskoja si grua. Por kë metodë nuk i funksionoj. Ligi në Ukrajinë nuk lejon burat nga mosha 8-6-5 vjetë të largohen nga vendit pasi duhet luftojnë. 6-5 vjetë, po plasi lufta këtu në ngellu në luft. 6-1, ngritën dhe këta. 6-1 ishë në fillim. Se morti ullën i moshë në luftës, ullën i moshë në luftës, që ato beja, për domino do të qonë në tje. Qa fjetë morë, qa fjetë. Edhe që... Edhe e fundit Gjefri për alkoholin. Alkoholin? Për alkoholin. Qërë? Kryesisht për brezi njeri, se kam filluar popin në masë. Dekor, po se mësuan që ta shisa e në të rinjë. Shikojnë që këtë, shikojnë. Mos haro që alkoholi ndihmon të heqësh stresin, fustanin, sytjenat dhe shumë probleme tjera.
Nga për... Jemi lirëshëm. Me i thate, të dashurmiq, besoj që edhe ju vet e keni kuptuar që ne sado dhe sido që tjetë nuk zgjidhim çdo gjë, por ju premtojmë se deri në mëngjes nesër do kemi edhe 100 lekë më tepër të rritur çmimin e karburantit. Të marrim ne përsipër. Ishte gjithçka për mbrëmjen e sotme, duke menduar se ka qenë një ditë e bukur dhe kjo u takon më tepër më shpesh. Edhe pse ishte vrendur. Dhe të presim edhe pse ishte vrendur. Ditën e nesërme është 8 marsi, dita e grave nënave dhe motrave, nesër të nxjerrim linditën në terren. Si aktimet e mia e ke mbyllur sot emisionin. Fol ti si e mbyll ti. Që unë zhartim që leti ishte për luftën nacional shqiptare, ose çdo lloj teme, dy rreshtat e fundit kisha njësoj. Dhe njerëzit me fytyrat e tyre të qeshura, pristin agimin e ditës së re. Ju papshim nesër, e bukur. Natë mirë!